Kanë dalë Alin Qori, kanë dalë Endri Shabani në proporcional, kanë dalë edhe Shpëtimi Drizi që dhe ai tërheq vota nga e majta. Kështu që këta problemin me ata e kanë, nuk e kanë me ne. Ne jemi fokusuar kryesisht te elektorati dia dhe te qytetarët e pakënaqur që janë ndoshta pa ngjyrë sot. Nga partia juaj. Ne nuk pretendojmë se do marrim vota nga socialistët që paguajnë nga Rio Melia. Ekonomikisht nga ana financiare na e bë të qartë që nga do mbështeteni dhe si do shkojë fushata juaj. Nga partia juaj, kush ju mbështet? Me kë do ta organizoni fushatën elektorale dhe a janë të gjithë mekanizmat e partisë të mirë për ose në gati për këtë garë? Partia Demokratike është një parti e madhe që përveç se sa është krijuar një lloj realiteti mediatik nëpër studio që është një parti e vogël tek pjesa jonë, domethënë. Ndoj që është perceptim sepse kam parë në dalit e deri tanishme që kam bërë në teren kam parë sallat kanë qenë plot. Njësoj nuk e kam ndier, domethënë që pas jemi ndarë me pjesën tjetër. Natyrisht, po mos ishim ndarë do ishin edhe më shumë. Ky është fakt. Por ama është mjaftueshëm për të përballuar fushatën elektorale me njerëz plot në aspektin numerik. Kurse në aspektin e planit organizativ janë gjithë strukturat e partisë, kryetarët, përgjithsisht kryetarët e degëve që kanë qenë më parë, kanë ngelur te Partia Demokratike dhe ata kanë dhe strukturat e tyre lëvizë. Natyrisht që ka boshllëqe, por këto plotësojnë me ardhjet e reja, sepse ka dhe shumë nga ata të cilët kanë qenë pakënaqur nga koha e qeverisjes Berishës, që janë të djathtë, që kishin pritshmëri të larta mbi pronën, mbi integrimin e tyre në shoqëri, siç janë ishte përndjekurit politik, ishte pronarët e tjerë, të cilët sot që nuk është Berisha, na janë afruar. Kemi dhe përveç kësaj, fushatën e kam organizuar edhe në një plan tjetër, jo e mbështetur tërësisht dhe veçanërisht tek strukturat e partisë, ajo do të jetë pjesa organizative e fushatës, ndërsa pjesa tjetër që ka të bëjë me programin, me elaborimin e ideve dhe me prezantimin mediatik, është absolutisht një grup i ri, i pakonsumuar, por shumë aktiv nëpër media siç e keni vënë rreth ju, të cilët më janë vetë ofruar për mbështetje dhe këta po futen në mënyrë kapilare edhe në atë pjesë jo si patronazhistët, por natyrisht duke komunikuar me ide dhe me ofertën për një projekt afat shkurtër sot që ka të bëjë me bashkin, si prezantimi parë një djathe identitare dhe pastaj për të vazhduar më tej edhe për të bërë gati për zgjedhjet e 2025-s. Pra, pse e them këtë? E them këtë për ta përmbyllur dhe për ta bërë të qartë dhe për të hequr çdo lloj dyshimi se si do ta bëjë Roland Beko fushatën.